Dhe pastaj iku dhe nuk e pash më, domethënë. Ishte. Janë këto pengjet e tua? Jo. Jo, man, pengje nuk janë, po domethënë gjithsesi njeriu do që të bëjë më të mirën, kaq. Është gjë tjetër, pengje. Pengjet është fjalë e madhe. Jo, aja e koha, gjithmonë e kam bënë re, se mos artistët që kur largohet, aktorët, regjizorët, kur largohet për ditë të tëra, për muaj, humbasin atje me personajët e tyre dhe gjithmonë familia është ajo që, ose mësak fëmijë në të rast, janë ata që e ndjenë pak, e ndjenë, që e kuptohet e më pak. Edhe ime më, për shumë, babajnë e ndjenë shumë, për shumë. Faktin që unë s'jam, nuk i shkoj ditë për ditë, nuk rrim e to si shëria, për shumë tre herë në ditë, kaloja, i takoja, i shifja, si janë, sepse dhe jetojmë afër me njëri tjetërit. Por është një gjë që... Me gjitha të... Është... Darli nuk e ka çuar deri në fund mesajnë e saj, ka edhe një pyetje. Oh, bo. Edhe kjo në duhet. Në shumë e do të pinë një njëri se fate, sa ndo një herë më duket si kur e do më shumë se unë. Oh. Bëjsh ka. Unë të dua më shumë se çdo gjë. Në këto ditë e dua akoma dhe më shumë, sa më ke bërë krenare të them jam pajzaj, Arben Derhemet, dhe një pytit të fundit. Ti më do mua po filmin më shumë? Kjo është, pasaj është Goca Benit. Më shumë pytit. Pa një pra, do filmin në më shumë, je pja këtë krejsi. Jo, unë dua ty, ty nuk të zëvëndsoj me asë gjithi edhe, jam gati të lë filmin tani, po, ne nuk të lëm të dy bashkë filmin.